Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Gjersa po kalojmë ditët e fundit të vitit 2021, kthehemi prapa dhe kujtojmë ngjarjet që bën më së shumti bujt gjatë 12 muajve. Ky vit që po lëm pas na njohëm me shumë çifte të reja të famshme, por mund të konsiderohet edhe i prap, pasi pati edhe goxha darje të bushme. Ndarja patyshim më e bushme ishte ajo mes Bora Zemanit dhe Donald Veshajt. Thashë themet për ndarjen e tyre nisën që në prill dhe dysha për një kohë të gjatë ishin në vëmendje të mediave. Të gjithë menduan se puthja që Donaldi i dhuroi Borës ishte rikthimi i tyre, por nuk ndodhi kështu. Donaldi deklaroi veten single dhe tha se prej 6 muajsh ai dhe Bora nuk kanë qenë bashkë. Në janar të këtij viti, i dha fund dhe vëllai Donaldit, Romeo me Jonida Maliqin. Kjo e fundit tha se nuk pati një arsye konkrete për ndarjen, përveç se konsumimit të marrëdhënies mes tyre. Ndërkohë mediat pak para ndarjes së tyre shkruanin se çifti kishin bërë plane për martesë. Pas 3 vitesh bashk, pa kohë më parë i dha në fund lidhjes së tyre edhe Dua Lipa me Anuar Hadid, shkak me sa duket ishte bërë distanca. Oriola Marashi dhe Eros Greza po planifikonin të martoheshin, por në majtë të viti i dha në fund lidhjes krejt papritur. U tha se shkak i ndarjes ishte distanca dhe keq kuptimet. Astidhja e Kozmanit me një brune bukuroshe nuk zgjati. Kozman dhe Fjolla u ndanë në shtator dhe sipas vajzës, shkak ishte bërë reperi. Ajo rrëfeja se lidhja e tyre ishte kthyer në një lidhje toksike për shkak të xhelozisë dhe posesivitetit nga ana e Kozmanit.